Unë për shumë vite kam jetuar dhe punuar në Itali, rreth vitit 2010 jam kthyer në Shqipëri. Ka rreth 3 vjet e gjysh që unë kam hapur një biznes në fushën e call centrit. Biznesi jem hyn tek fasha ku me nismën e zotit kryeministër është hequr si të vëshoj por atatimin me fitimin dhe për këtë gjë e falenderojmë sepse në fund të fundit si thonë në Shkodër janë nek më tepër në xhepat tonë. Por kam dëgjuar edhe për nismen që zoti kryeministër ka marrë për amnistin fiskale për kundër që do të merret për personat që kthehen nga migrimi. Duke pasur parasysh që unë jam, siç e thash më së për një person që kthehen nga migrimi, do duhet të dihet diçka më konkrete rreth kësaj nisëm dhe çfarë hapash konkret janë marrë deri tani për sa i përket kësaj nisëm. Ju falenderoj për bashkëpunimin. Përshëndetje Arben, edhe unë të uroj çdo të mirë. Faleminderit për mesazhin, faleminderit për fjalët e mira dhe me vend besoj, pasi jam i vetëdijshëm që lehtësimi i bërë për të gjitha bizneset e vogla është vërtet i madh, pa tatim fitimi, pa TVSH. Ndërkohë që përsa i përket pyetjes që më bën për amnistin fiskale, jemi në proces, po punojmë dhe po punojmë ngushësisht me ekspertizë ndërkombëtare, me institucionet financiare ndërkombëtare, sepse unë jam i bindur që njerëzve si ti, që janë mira e dhjetra mira, që kanë kursimet e tyre nga jeta në emigracion dhe që për më tepër pastaj atyre që kthehen në Shqipëri, po dhe nëse s'kthehen, duan që t'i formalizojnë dhe t'i investojnë paratë e tyre të fituara me punë në Shqipëri, duhet t'u japim mundësinë e amnistisë fiskale. Durim, sepse siç ti e di vetë nga puna jote, punët e mira duan kohën, duan mundin, duan edhe durimin e domosdoshëm për t'i kryer dhe ki besim se më shpejt se vonë edhe këtë instrument do ta kesh në dispozicion ti dhe të gjithë shqiptarët e mirë që përmes punës shkojnë përpara dhe bëjnë sukses të merituar për vete, për familjen, po edhe për vendin tonë. Përshëndetje zoti kryeministër, quhem Lidiana Mulla, jam mjeke në profesion dhe po ju dërgoj këtë video për të shprehur një kërkesë që kam ndaj jush dhe ndaj Universitetit të Mjekësisë. Aktualisht në rregullorin e specializimeve afatgjata në mjekësi, nuk lejohet që mjekët e cilët kanë mbaruar një specialitet të saktuar të mund të rryhen përsëri në konkursin e specializimit për të kryer një specialitet të dytë. Ne jemi një grup shumë i madh mjekësh të cilët për arsye të ndryshme duam që të kryejmë specializime të dyta në Shqipëri dhe duam të investojmë në vendin tonë dhe jo të largohemi në vendet e tjera. Sepse mendojmë që në demokraci nuk ka sens që të ketë kufizime për dijen aq më tepër në mjekësi. Mjekët janë një vlerë shumë e rëndësishme e çdo vendi, kështu që mendoj që duhen inkurajuar dhe nuk duhen penguar në thellimin e dijeve të tyre. Pra, ne kërkojmë që të ndryshojmë këtë pikë të rregullores së Fakultetit të Mjekësisë, ku mjekët e cilët e kanë mbaruar një specialitet të mund të hyjnë përsëri në konkursin e specializimit dhe nëse ata janë të aftë, të fitojnë një specialitet të dytë në Shqipëri dhe të mos detyrohen që të largohen jashtë saj. Faleminderit. Përshëndetje doktoresh, edhe unë të uroj një ditë mbar dhe mbarësi gjithmonë. Çështja që ngre është një çështje e njohur, e diskutuar dhe përgjigja është e thjeshtë. Senati i Universitetit ka marrë prej disa vitesh një vendim për të fokusuar tek specializimet që lidhen drejt për drejt me nevojat e sistemit tonë shëndetësor në kushtet kur këto nevoja u bën alarmante pas një mbyllje absurde specializimeve 4 vjet rresht nga qeveria e mëparshme dhe vrapi për të fituar kohën e humbur ishte një domosdoshmëri dhe në funksion të tij është marrë dhe ky vendim. Vendimi do të rishikohet kur Universiteti natyrisht Senati i tij ta shoh të arsyeshme dhe me siguri që kjo do të ndodh kur të dhënat e nevojave dhe të mundësive përsa i përket mjekëve specializant të japin mundësinë për Senatin për ta rihapur këtë çështje.
Përshëndetje, unë jam Sindi Mullaj dhe jam një ndër ato mira të rinj që janë larguar jashtë Shqipërisë për një jetë më të mirë. Pyetja ime është, a do të ketë ndonjëherë në meritokraci në Shqipëri ku të rinjt pasi mbarojnë universitetin të mund të punësohen lirisht dhe në bazë të meritave dhe aftësive që ato kanë? Përshëndetje Gjan, në fakt kjo që ti pyet po ndodh në Shqipëri dhe jo sot, po ndodh prej disa vitesh. Administrata jonë publike është një sistem tani më i certifikuar edhe nga Komisioni Evropian si një sistem i besueshëm konkurimi dhe meritokracie për të gjitha ato vende vakante ku kushdo që përmbush kriteret ftohet për të konkuruar. Dhe në ndërkohë jemi sot në vazhdim të aplikimit të një programi të ri për të gjithë studentët ekselent që drejt për drejt mund të hyjnë dhe të punojnë në administratën publike vetëm në bazë të vlerësimit që ata kanë marrë nga universiteti dhe përmes një strukture të ngritur enkas digjitale që bën seleksionimin e tyre sipas vendeve të punës dhe sipas kërkesave të tyre. Kështu që sigurisht ka ende shumë për të bërë për ta vendosur meritën në themelet e të gjithë funksionimit të rekrutimeve në shtetin shqiptar, por hapat e bërë janë të jashtëzakonshëm krahasuar me jo shumë vite më parë dhe këtu kam parasysh jo vetëm administratën publike, jo vetëm konkurset e Departamentit të Administratës Publike dhe programi i studentëve ekselent, por kam parasysh edhe mësuesit, të cilët prej shumë vitesh tani më hynë në punë vetëm përmes konkursit dhe platformës digjitale mësues për Shqipërinë, kam parasysh mjekët dhe infermierët që po ashtu sot nuk rekrutohen më sipas partisë, sipas kushtisë, sipas xhepit, po vetëm sipas meritës, dhe në ndërkohë përsëris që ende shumë ka për të bërë, të uroj çdo të mirë me familjen dhe me yllin që ke aty pranë. Përshëndetje, jam Giuliano, menaxheri i biznesit